mami i nëse fshat. Arsyeja pse? Arsyeja pse, sepse nuk është shumë e privilegjuar nga qyteti. Po. Nuk ka kushtet privilegjimi, domethënë ma tash. Ose me qen qyteti, ajo qyteti tash më e hapur. Ba e hapur. Do thojë ma la kuriç se sa fshati. Ata gardhinat jashtë i kam marakur. I ke shumë marak. Shumë marak ata. Qif apo i kam marak, nuk i kam qjev, i kam inot. Nuk janë për moshën time ata. Ka pas ma njerëz dillek dikur. Unë e kam marrë nga qyteti. Aha. Po e huqet e ka të fshatit. Ka, i ka këta ta huqet e fshatit. I kena bëllafet në fillim. Se më pëlqeti si gocë, si familje, dhe i thash. Do të akushet e mija, tre vjetë këmë në të fije, se qova në përro këtë minga. Vedet më të ashtu si ishin zakonet e qia, të këthonë që ajo, a përbalo se përbalo. Kur është shumë e të vizumë, është i dëmë shumë. Për mua është i dëmshëm, për mua është ndihmë flasë, 60 vjeç, për mua është i dëmshëm. Duke pa, duke shu, nëna duket shumë të dëmshëm. Do të them pse. Po prishet ndaj brezit tjetër, si edhe ai që mund të jetë diçka. Ja, po më gjen në dëgur. Vin vajzat nga fshati, se ato prishin pak. Vin nga fshati në tunë shkollë, në studentë. Vin me rroba të tjera, kur shkojnë atje shkojnë me rroba të tjera, po ashtu. Do prishet, është e prishme, ma, nuk e ka është e të të katë. Shkur qyteti të zhvesh? Zhvesh. Ne pa jo, vetëm me ato, me ato dy gishtat, shuar në ratë në mirë. A si mund të bëjsh me ata? Ato ka për ju, Allah, jo për ne. Farë për ju, edhe ju që unat nuk i një faj. Të gjithë që unat, kam shumë respekt për gjithë që unat e Shqipëris njënë, si dhënë. Jënë gocat si e jënë të shurë. Ato për në prishinë? Ju jeni shumë të mirë. Jeni unë, ju fal Zoti, jeni shumë të mirë. Ato gocat e bëjnë gjatë tillë. Nuk bëhet femër ashtu valla. Nuk rreve me lakurisë valla. Ka vënë ku bëhet lakurisë me burrin e vet, me dashmin e vet, me bashkëtesën. Unë jam i pafajshëm. Ti s'ke faj. Po nuk e them. Po ti bësh fajtor pa qenë fajtor.